Maqedonia e Veriut po kërkon të kthejë ekselentët dhe njerëzit e suksesshëm të kontribuojnë me ide, plane dhe projekte për vendin. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani në një konferencë për shtyp ka prezantuar të ashtu quajturën M-kartel, e cila është një lloj letër njoftimi që do ju shpërndahet kësaj kategorie njerëzish në diasporë. Ky rjet do të menaxhohet nga Ministria e Jashtme, nga një trup koordinues i cili do të lehtëson funksionimin e tyre, do të mundëson që kjo tjetë një rezervuar ekspertës të cilët do të bëhen pjesë e vendimeve. Osmani theksoi se disa institucione në vend tashmë e kanë mbështetur këtë projekt dhe si pas ti lehtësirat për ata që do të posedojnë një kartel të tillë nga diaspora do të shtohen vazhdimisht. Duke mundësuar lehtësimin për hapjen e bizneseve, ndihmë financiare nga institucione për investimet që bartësit e kësaj karte do kenë në Maqedoninë e Veriut, Ministria e Arsimit gjithashtu do të mundëson qasje në sistemin arsimor të barabart me atët njerëzve që jetojnë këtu bile edhe me disa privilegje shtes dhe gjithashtu do kemë prioritet në projektet cilët jep Ministria e Jashtme për diasporës dhe kjo paket do zgjerohet.